Si një nënë, gjithmonë mundohem të bëj zgjidhjen e duhur për fëmijët e mi. Dua që ata të mësojnë, të argëtohen dhe të zhvillohen në mënyrën më të mirë të mundshme. Por, një nga sfidat më të mëdha që kam përjetuar si shumë prindër të tjerë është largimi nga ekranet dhe gjetja e aktiviteteve cilësore që vërtet sjellin vlerë në edukimin e tyre. Pikërisht për këtë arsye kam zbuluar produktet e Era Bookstore, të cilat janë bërë zgjedhja ime e preferuar për të gjithë fëmijët e mi, pavarësisht se mosha e tyre është e ndryshme, një, katër dhe gjashtë vjeç. Që nga libri i stimulimit vizual për foshnjat zero deri në tre muaj, pastaj vazhdojmë me dosjet e aktiviteteve krijuese, kartat magjike dhe ato të bisedës, kartat me kuba dhe shkopinj. Gjithçka është menduar për zhvillimin e tyre mendor, emocional dhe krijues. Këto produkte, jo vetëm që i ndihmojnë të mësojnë me kënaqësi, por na kanë krijuar momente të bukura së bashku si familje. Është kaq e këndshme të shohësh fëmijët të argëtohen dhe njëkohësisht të mësojnë diçka të re çdo ditë. Nëse dhe ju kërkoni një alternativë kreative larg ekraneve dhe të përshtatshme për çdo moshë, këto produkte janë ideale për ju dhe fëmijët tuaj.